Оплачени презент ктунга жури, порадлен га призрени, кандидат пър депутет Кувендит Републикës Косовës, цин погарони че тмер ми бесимин и штетарве, не дhe ктун жур, edhe në gjitha komunat e tjera, dhe jam shumë i bindur që kandidatet tanë meritojnë ta kenë përkrahjen, meritojnë ta kenë votën, sepse kanë besimin e qytetarëve tyre, e kanë pasur besimin e degëve të Lidhjes Demokratike, që ata të përfaqësojnë interesat e LDK-s, dhe ne dëshirojmë që kandidatet për deputet Kuvendit Republikës Kosovës të kenë shumë më shumë përkrahje dhe të kenë shumë më shumë vota se sa që janë votat e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Me këtë unë nuk them se vota e Lidhjes Demokratike nuk është votë e madhe, sepse Lidhja Demokratike është tani partia më e madhe në Kosovë, është partia më fuqishme, është partia cila ka kultivuar marrëdhënie demokratike dhe është partia cila ofron programin më të mirë për qeverisën e Kosovës në të ardhmen. Ky është programi demokracisë, ky është programi zhvillimit dhe ky është programi integrimit. Ne synojmë ta demokratizojmë këtë vend, synojmë të sigurojmë liritë plota qytetare, sigurojmë të sigurojmë kushte që bizneset të zhvillohen të pandikuara dhe të papenguara nga qeveria, dhe pashtu që të kemi shkollat mira, të kemi spitalet mira, të kemi raportet mira me miqtan, sidomos raportet mira strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, raportet mira me vendet e bashkimit evropian, pasi që synojmë që të jemi familje e bashkimit evropian. Ne sot kemi marrë përkrahjen e plotë dhe të kryetarit partive popullore evropiane, i cili uron që Lidha Demokratike të fitoj, sepse është partit popullore evropiane, që paraqesin partit shumic në parlamentin evropian, synoj që të zhvillojnë demokraci të qendrës, se djaftë qëfar jemi edhe ne këtu në Kosovë. Ne kemi shumë vërejtje lidur me qeverisën e deritanishme, kemi vërejtje dhe saj përket zhvillimit ekonomikë, i cili është përgjysmu gjatë kësaj periudhe, kemi vërejtja dhe saj përket punësimit, sepse punësimi është trefish më i vogël se sa që ka qenë fillim të kësaj qeverisje, kemi vërejtje edhe saj përket tatimeve, bizniset ankohen, se ata duhet paguajnë tatimet për para, duhet paguajnë energjinë elektrike për para, kanë probleme sepse ndëshkohen nga administratat tatimore për të mledhë tatime, dhe ata pastaj duhet bredhen ka 2-3 vjetë në përgjyqe që të nxjerrin paratë veta. Ka vërejtje nga nxënësit dhe studentet që atyre nuk i ofrohen shkolla dhe diturite të mirë. Ka vërejtje nga prindrit se fëmijët e tyre nuk kanë punë, se djemët dhe vajzat e tyre nuk kanë punë. Ka vërejtje nga komunitetin ndërkombëtar se kjo qeveri nuk po lufton korupcionin dhe se jemi bërë vendi më i korruptuar në këtë pjesë të Evropës. Kështu thot edhe Bundestagu Gjerman, kështu thot edhe raportet e NATO-s, kështu thot edhe raportet e komisioneve të veçanta të bashkimit evropian, dhe ne gjithë jemi të interesuar që të ndryshojmë këtë gjithë. Ne po ofrojmë një program shumë qartë, i cili është shumë praktikë dhe është shumë i përshtatshëm edhe për këtë pjesë të Kosovës, edhe për Zhurin, edhe për Prizrenin, edhe për Dragoshin, me qenë që jemi në këtë zonë të afërt. Një program i cili siguron zhvillim bujqësis, për mes cilit ne do të rrisim subvencione 3 herë për bujqësi, do të subvencionojmë prodhusit bujqësori, jo pronar të tokave, do të subvencionojmë prodhimin e drejt për drejt, të pemve, të perimeve, të plektoris, drithrave, në mënyrë që të hapim vendet punës dhe që sigurojmë njerëzve punë Kosovë, do të merë qeveria në bideti pagimin e kamatave për kredit, për gjitha projektet bujqësore, dhe do të lirojmë pashtu nga kamatat bizniset në fazën fillestare tyre, në mënyrë që ato të
inkuadroj njerëz, shtyr njerëz në punë edhe të mos ballafaqohen me problemin e normave të kamatë. Ne kërkojmë nga ju që ta japni votën për lidhjen demokratike të Kosovës. Kërkojmë nga gjithë shtetarët e zhurit që ata të përkrahin lidhjen demokratike të Kosovës. Jemi të bindun që përkrahja e lidhjes demokratike është përkrahje për qytetarët e Kosovës, është përkrahje për fëmijët tanë, është përkrahje për radhëmarinë tanë. Ju keni pa se çfarë ka bërë kjo qeveri gjatë kësaj periudhe, se çfarë ofron kjo qeveri gjatë për periudhën e ardhshme, ata të cilët kanë dështu për 7 vite që ta zhvillojnë ekonomikisht Kosovën, ata të cilët kanë dështu që për 7 vite ta vejnë kam shtetin ligjor, por e kanë rënuar dhe kanë bërt kundërtën e shtetit ligjor, ata që kanë dështuar për 7 vite që të zhvillojnë një arsimim të mirë, por e kanë politizuar dhe në skajshmëri arsimin, ata të cilët i kanë dhënë me lidhje dhe me të njëfshëm subvencionet, jo atyre që ju takojnë, por atyre që ata kanë dashtë të japin që ta marrin votën e tyre, nuk keni arsye që të japin një votë. Mirë po, ju i një ata cilë do të vendosni për votën e juaj, ju i një ata cilë do të vendosni për ardhëmërin e këti vendin, sepse çdo votë është e shenjtë, çdo votë është tepër e rëndësishme për të ardhmen e Kosovës.